Tim Rizana, i cili është hulumtues në platformën Hybrid Big Info. Zotë Rizana, i mirë se erdhët në spital. Faleminderit për ftesën. Zotë Rizana, ju e keni bërë një hulumtim të gjatë, pra, dhe do ta publikoni sigurisht nesër të plot, por që besoj që në kuadër të hulumtimit keni arritur që të gjeni edhe elemente që duke përdorur urën mbi lumin i bër hapjen tentimin për të hapur nga ana e qeverisë së Kosovës, sigurisht që është bërë një luftë e ashpër nga Rusia e Serbia, luftë hibride në këtë drejtim. Cilat janë të gjetrat që lidhen pikërisht me këtë? Por gjatë punës tonë, domethënë ne me qenë se i monitorojmë edhe mediat në gjuhën serbe ndërlidhur me informacionet që shpërndajnë edhe dezinformatat kundrejt zhvillimeve në Kosovë, kena mujtë mi selektu, mi gjetë disa narrativa kryesisht për diskutimin e hapjes urës së hibrit. Si që po në pushteti në njërën anë këtu në Kosovë e ka atë narrativën e vetë, Bashkimi Evropian e tha të vetën, shtetet e kuintit e thanë, po edhe Prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha që me 14 ose me 15 gusht do të hapet ura me dhunë, dhe në bashkëpunim me ndërkombëtarët po synohet të krijohet një subjekt të ri politik, politikan të ri në veri, për mi u dhejtë sërbët atje, edhe një kosisht të krijohet një fryme re politike, për kundër faktit thasë që për neve, për Beogradin zyrtar, vetëm lista sërbe është e pranueshme atje. Po ashtu edhe shefi i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković, reagoj për këtë iniciativë dhe aje quajti dhe më tonë se Kurti po synon me qëto kusht që me nëzit konflikt në dretnik me hapjen e urës, e ndërlidhi me barikadat e 2014-ës, me parkun e paqës në atë kohë, dhe më tonë që janë kryu ato, ajo barikada ka rezultu prej faktit që është synu gjithmonë që ajo pjesë në në farforme mu kontrolu prej shqiptarve. Por një kosisht ka pasë dhe narrativat të tjera, për shumëllë zëvëns kryeministri Aleksandar përmëndoj Vullin për kundër faktit që është në mosë një vizit zyrtare, a i tha është momenti i duhur, momenti kritik që të bohët një lëvizje t'il drejt veriut kryesisht me hapjen e urës, sepse e ndërlidhi, tha, Universiteti i Mitrovicës atje ka 8.000 student, ata e në pushim edhe zakonisht ata e kanë rujt urën në rastet të tjera. Po ashtu edhe përfaqësuesja e Komitetit për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Daniela Vujicic, edhe ajo e ndërlidhi me protestat që po zhvillohen në Serbi, me idenë se po dobësohet Serbia, dhe kjo i kryon hapsirë pushtetit Albin Kurtit këto që të nëzit konflikt ndaj sërbëve, për me realizu, ose për me i kryu, dhe më thonë, një konflikt me sërbëve dhe policisë e Kosovës, ndoshta edhe me këforin, në mënyrë që me qëllimin përfundimtar që ata e proklamojnë gjithmonë është pastrimi etnik i sërbëve. Ndërsa në media, dhe më thonë, media në gjuhën sërbëve është proklamu edhe kjo, dhe më thonë, që Kurti po insiston që me nëzit një provokim, dhe më thonë, të pa tjetërsushëm me ndëretnik, po ashtu edhe me futë Serbinë në konflikt me këforin, dhe më thonë, kryesisht me ndërkombëtarët, edhe njësia operative e FSK-s së bashku me trupat e njësisë Shqipërisë kanë zhvillu një farë ushtrimi fushor brenda këtyre ditëve, dhe në mediat sërbe ajo ndërlidhë se në kuadrë të ati ushtrimi ka pasë edhe ekzekutime me dronë, edhe në mediat sërbe du lajmi që, dhe më thonë, para hapjes urës e librit, po ushtrohet sulmi me dronë që po planifikohet mu bo ndajit sërbe. Po ashtu edhe Russia Today në gjuhën sërbe që jep informacionet të ndryshme, ata kryesisht mirën me duke i lidh me ndërkombëtarët, me BE-n, me këforin, edhe narrativa e tyre ishte, a këforeja do t'i mbrojë sërbët kësaj radhe, edhe në mesin aty me analisteve që i këshim përfshi në informacione, dilte që këfori prap, si kurse edhe herave tjera, do të jetë në anën e Prishtinës zyrtare. Pra, ka një luft, si themi shu, të ashpër hibride nga ana që vjen nga ana e vendeve ju miqësore për Kosovën? Po, do më thonë, gjithmonë po proklamohet, do më thonë, hapja urës e hibrit si një loj forme që do të bëhet një sur, apo nuk është qëllimi thjesht mu hapë ura, po është qëllimi mu, në thojza, mu pushtua e pjesë dhe sërbët mu ju nënshtru pushtetit apo Prishtinës zyrtare që ata e quajnë.
Pra, një ashpërsi e Rusis e Serbis bashk në këtë qështje, siç nuk lën hapsir e nuk kupin momente të tila për të shruzuar, për të këthyre në favor të tyre politik, por qka bën Kosova, zoti Rizana, e sepse shumë shpesh kemi diskutuar për këtë luftën hibride që bëhet në kundër Kosovës. Por qka bën Kosova, a mjafton kjo qka bën aktualisht, apo duhet bëj edhe më shumë, t'i vestoj edhe më shumë në këtë luftën hibride që shtetet tjera jo miqësore rrethsoj po bëjnë kërdi? Po, rast e rast ka reagime të ndryshme nga institucionet e Kosovës. A janë mjaftueshme? Do të thonë, po efekti i tyre nuk kemi si me matë në një farë forme, por vetë fakti që i demantojnë disa narrativa, disa dezinformata që vjen nga Serbia, është do të thonë një veprim i duhur që duhet bë, se narrativat e tyre vazhdojnë në raste për shembull kur s'ka zhvillime të ndryshme, ata i kthejnë dorë narrativa më të vjetra ndërlidhur me luftën e Kosovës, për shembull këtyre ditëve ka dalë që rreth masakrës së Reçakut, se ka qenë një skenuar, ata domethënë nuk kanë qenë civil, ata kanë qenë ushtarë të UÇK-s, të veshur si civil, e të tjera, domethënë këto narrativa qarkullojnë rregullisht, por kur ka zhvillime, ndërlidhen me zhvillimet, zhvillohen narrativa të tjera kundrejt Kosovës, kundrejt shtetësisë e të tjera. Pra, kurdo që ka një zhvillim të ri, për pas që shfrytëzohen narrativa të reja lidhur me këtë zhvillim të ri, rikthehen edhe këto të kahmatshme, të përmendët masakrën e Reçakut, rastin Panda e merren plot rastet të tjera duket për bazë. Po, për krasë kësaj, për shembull, është një teknikë e tyre që përdoret, për shembull, shefi i zyrës për Kosovën, që është Petar Petković, edhe zyra e tij mirën me çdo incident që ndodh në Kosovë në vendbanimet me shumicë serbe. Ato incidente që shpeshherë nuk dihet kush janë, domethënë thyrja një xhamit, një shkollës ose të tilla, ata i ndalidhin gjithmonë me narrativën se po synohet dëbimi i serbëve nga Kosova, nuk janë të sigurt këtu, a kur nuk dihet se si ka ndodhur ai incident, që janë incidente jetësore të natyrshme. E që ndodhen edhe në vendet e banuara me shumicë shqiptare. Po, ose si ndodhi rasti i djegjes së tre shtëpive në komunën e Zhupës në Prizren, në mediat serbe dulë që shqiptarët ekstremisti kanë djeg, po në fakt ata vetë banorët dhe institucionet thanë që nuk dihet shkaku i djegjes aty në shtëpive. Po, zyra gjithmonë i përdorë këto, thjesht me kriju kësi narrativa, dëbimi, gjbirja, pogrom që e përdorë një shpreja ata, dhe më thonë, mi zhduk sër prej këti veni, dhe më thonë, me bo spastrim etnik e të tjera. A mund të konkludohet, a mund të thuhet se në base kjo narrativ e luftës ose kjo narrativ e kthyer nga lufta hibride ka pasur efekt, sukses dhe ka rënë në veshin e faktorit ndërkombëtar dhe tash të njëjtit po i bën presion qeverisë Kosovës që të mos e hap urën? Kjo është çështje më shumë politike, domethënë edhe pse ka marrëveshje të ndryshme rreth hapjes së urës. Jo, por nëse ka një narrativ pra që vjen nga mediat serbe, proruse që hapja urës mund të shkaktojë incidente, shqiptarët mund të kalojnë në veri, mund të ketë probleme, incidente ndëretnike, bla bla bla, këta dëgjojnë në këtë formë, a mund të marrin për bazë edhe si temi ambasada, diplomatët dhe mandej mbi këto lajme, mbi këto narrative dhe të vendosin kritere, kushte për qeverinë e Kosovës ose kërkesa që të mos hapet ura? Po nuk po besoj që ambasadat nuk kanë informacione rreth gjendjes në veri edhe gjendjes së komunitetit serb atje. Domethënë ata kanë informacione se si zhvillojnë jetën ata, se si, domethënë, institucionet funksionojnë atje, po ashtu edhe lëvizjet e qeverisë, institucioneve qeveritare atje, po mësoj që kanë informacione të mjaftueshme, saqë mos mund diku prej këtyre narrativave edhe thjesht me krijuat qëndrimin e tyre në bazë të informacioneve të veta. Nuk besoj që ata binë prej e këtyre narrativave serbe e ruse, dezinformuese që janë, domethënë, ambasadët po besoj që i kanë informacionet e veta, burimet e veta, mbi të cilat e ndërtojnë atë qëndrimin e vetë politik për zhvillimin që ndodhë. Në kohë një narrativ ose nuk di si mund, qëfar epitete mund të jepet personave të cilët e pa më përpara në një kronik atyre që nga Kosova e kritikojnë ambasadorin Amerikan, ambasadorin Gjerman dhe faktorin ndërkomtar. Një farforme, një gjuhë e urejtjes kundrejt meqve të Kosovës. Kjo është rria rjetëve sociale. Si mund të cilësohet kjo? A është edhe kjo pjesë luftës hibride të sponsorizuar qovë nga Rusia, Serbia dhe vende tjera, jo miket Kosovës? Po, kjo ndodhë jo vetëm për këtë rast, po në shumicën e rasteve që
diskutohet për ndonjë zhvillim brenda Kosovës. Domethënë ka grupe, ka faqe të ndryshme në rrjetet sociale që diskutojnë, komentojnë në forma të ndryshme. Ka faqe, domethënë që janë me ata, me këta, me këtë personalitet, me atë personalitet dhe mbi atë bazë ata ndërtojnë disa narrative, siç është edhe rasti për shembull për hapjen e urës ibrit, për shembull në media sociale nga disa faqe dhe llogari kanë filluar mu u shpërndar disa dezinformata se gjëja për shembull Turqia e përkra Kosovën në hapjen e urës së ibrit, se gjoja Macron, edhe pse Franca e pat një reagim, të më thonë, mos me pas levizje të njanshme, po se gjoja Macron i ka thonë prezidenti i Francës që nëse hapët ura e ibrit, ne do t'i të reqim forcat franceze të këforit. Në kuadrë të kësaj, se gjoja ka reagu ministri jashtëm i Turqisë Hakan Fidan edhe i ka thonë nuk prish punë se Franca i të resh forcat, ashtë na jemi këtu. Pra shkon edhe për tej. Po edhe ashtu komandantin e kemi të këforit turk. Dhe më donë, kësi narrativa ka posë dhe se para disa ore dul në një faqe në Facebook se gjëja komandanti i këforit është kanë ullë tash tha se ura është në Kosovë dhe ajo mund të apët pa e pyta raskënd. Dhe më donë, një deklarate pa thënë e ti. Dhe në këtë rast, fact check a funksionan ajo në Kosovë? Apo thjesht kjo ushtria rrjeteve sociale është ka që e verbuar ndonjëherë nga komentet sa që nuk she për të vërtetën dhe të pa vërtetën, sa që thjesht hidhet aty dhe Sulman e shon atë sa mundet, e ku mundet. Po në kuadrë kësaj na i bëjmë fact check të, do më tonë ju të regojmë që kjo nuk është e vërtet, po kras kësaj edhe ndërtojmë edhe na, do më tonë, artikuj të tilë, me thonë që para lajmërus në farforme se po zhvillohet një narrative tilë, po kini kujdes se kjo, këtë më tonë, ka dezinformatat të tila lidhur me këto që po flitet, do më tonë, në dy forma funksionojmë, edhe debank ose demaskim i dezinformatave, po njëkohësisht edhe një lloj krijimi të vendisimit të popullatës rreth narrativave që po zhvillohen. Zotëri Zona, e faleminderit shumë që ishit sonte dhe që na solli sigurisht pak nga ajo që do të prezantoni nesër. Ne do të vazhdojmë të përcjellim edhe punën tuaj sepse është shumë e rëndësishme dhe na ndihmon sigurisht edhe neve mediave që të mos biem prej ndonjëherë e lajmeve që shpërndahen e bën në një pikë të vërteta, pa vërteta të vërteta. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Ndërkohë, Serbia ka kërkuar nga